pazare politike të sintaksave dhe morfologjisë se kush ka faj. Andaj, sot kemi 2 kandidat potencial për deputet dhe le t'ja japim votën, me që nuk kemi parti tjetër politike frymë të re, janë këto parti s'patën kohë më kur ju një frymë tjetër, le t'ja japim këtyre që s'ishin do thot deputet, sepse ata tjerët i kanë gëny edhe i kanë zhgëny prej 9 muajsh. Kur dëgjoj këto deklaratat Visokë dhe mbrëm të LDK-s, po dhe sot AKs, të LDK-s që i patë mbrëm, vërtet duken shumë të mira, dhe them, gjitho në studi them se cili po mbynë më shumë se tjeti. Teorikisht jeni shumë mirë, besomni, dhe gjithashtu gjithë këto polarizimet më të buta, fatmirësisht kove të fundit, nuk ka janë më ato polarizime si që kanë qenë para 9 muaj. Janë zbutur, po shohim me kryeministrin e detyrë që është zbutur, fatmirësisht, ta shohim në Pasi ka plane tjera për mas zgjedhje. Uroj të mos ketë ditë që fundit e fushatës kur ato ndezën ato fitilat e polarizimit, sepse këtë po kërkojmë neve në studio, ku jemi objektiv, në një studio objektive, po kërkojmë të kemi një gjuhë komunikimi, një debat, komunikimi me fakte dhe me argumente, edhe jo me ato epitetet tradhtar, i shiture, ande këteje, jo me Sërbine, jo pa Sërbin, sepse te ke... Hajnë, hajvan... Hajnë, hajvan, bravo. Reni është i gjohë. E shumë termat të tilla të cilat nuk prodhojnë asë një gjë, se asë një gjë tjetër se është përpos që përqajnë shoqërinë edhe mendësinë qytetare të ke fundit. Zotri Krasniqi vërtet ka marrë një rrugtim jo të lehtë. Ti je pjesë e lëvizjeve vendosje deri në dakikin e fundit të sot shumë, kur them dakikin e fundit dhe në momentumin e fundit, nuk është e lehtë, aq më pak si që tha Anita, pjesë e një familje që tradicionalisht me mishë me shpirt, do më thënë ndjen vetën pjesë të lëvizjeve vendosje, edhe pyetjen që i bëj sonte, unë them, ma thu, ku jeni një familje, këtë do votojnë familjarët e juve në fakt, kur brenda familjes keni 2 njerëz të cilët janë pjesë e trungut familjar dhe 2 subjekte të ndryshme, do të thotë është një lloj demokracie familjare, shumë mirë edhe kjo. Në fakt është rast më sui generis, por gjithashtu pa dashur ta amnisoj Visokë asnjëherë unë se kam mbrojtur ke qeverisjen e lëvizjeve vendosje, mos keq kuptohemi sonte, por kur bëni akuza, do të thonë për këtë qeverisje, për disa veprime ose mos veprime, gjithashtu duhet parë dhe pak mbrapa dhe mos të harrojmë që gjitha këto veprime dhe mos veprime kanë qenë edhe nga një ke qeverisje e dikush me të ish opozitës. Jo, nuk e tha. Nuk e tha ke qeverisje. E përmendi çështjen e invalidëve të luftës, çështjen jo një herë, po s'di sa herë, base për arsye do të thotë personale, të cilën unë respektoj jashtëzakonisht shumë, sikur çështja e invalidëve të luftës, çështja e do të thotë e veteranëve të luftës kanë ngelur vetëm në dorën e kryeministrit aktual Albin Kurti dhe atëherë do të thotë sikur është punuar më shumë. Fatkeqësisht nuk është punuar as atëherë. Fatkeqësisht një ligj i cili është prodhuar pikërisht nga ish opozita, ku edhe AK-ja ka qenë do thotë brumi i saj, është edhe po vazhdon. Albin Kurti vetëm ka nejtë në atë status quo si ka konvenu, duke ditur që do të thotë ka qenë edhe etiketimi që ish ushtarët UÇK-s nuk janë me vetëm, më së shumti, do të thotë jo gjithë, më së shumti janë pjesë e përfaqësimit të PDK-s, AK-s. Dhe andaj Albin Kurti nuk ka marrë asnjë veprim sepse ai kalkulon politikisht. Ai gjithë jetën e tij ka kalkuluar politikisht. Gjithë jetën e tij ka pasur vetëm veprime populiste. Dhe nuk mundesh ta atakosh në kuptimin politik, jo institucional dhe moral, pse ai se bëri kur asnjë s'keni bër. Do të thotë as AK-ja s'ka bër. Unë po ndjem keq në fakt sot të gjykoj AK-n, sepse ndarjen, edhe pse kolegu im, zotri Maloku, shpesh më kritikon, si ky ale fajin veç partisë parë, po unë përqindjen e fajit e ndaj në përqindjen e votave. Do të thotë, fajtori kryesor i gjithë procesit të deri tanishëm është vetëvendosja. Por, gjithë faktor tjerë jeni edhe ju. Do të thotë, sado që ju sa por keni hyrë me një subjekt politik, po ti besoj që keni ditë historinë e subjektit politik. Kur unë të vendosë, larg qoftë, me hyrë me një subjekt politik, unë duhet me ditë kur hi që me mbrojtë të historinë e të kalumit ati subjekti politik. Sepse përfaqësoj, urna? Jo, domosdoshmërisht. Jo, sepse veprimet e tyre domosdoshmërisht do të më atakojnë dhe mu. Po du të amnistoj. Por gjithashtu, ne kemi fatmirësisht një njeri që ke rrugtim politik brenda AK-s. Nëse më lejohet, jemi tashmë u futëm këtë 25 vjeçarin e historisë të Kosovës, nëse më lejohet shkurt. Ne gjithë e dim që Kosova nga 12 qershori 99 deri me shpalljen e pavarësisë ka qenë nën protektorat ndërkombëtar. Edhe kryesisht shumica e vendimeve janë marrë nga ish kryeadministratori asaj kohe ose kryeadministratorët e asaj kohe deri në kohën kur ne filluam me shiju pavarësinë që i bie diku nëse s'gaboj viti 2012 kur u hek atë